SPAK ka mbyllur hetimet për ish-kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako dhe për 10 pandehurit e tjerë. 6 muaj pas arrestimit të zgjedhurit socialist, prokuroria ka dërguar në gjykatë dosjen ku Dako akuzohet për shpërdorim detyre në 2 raste. Rasti i parë ka të bëjë me ndërtimin e një pallati, i cili u dëmtua nga tërmeti 2019-s. Në vendimin e gjykatës thuhet se leja e pallatit u zbar 2 vite pasi banorët i kishin nisur të jetonin në ndërtesën 11 katëshe në lagjën numër 5 në Durrës. Me 10 shtator të vitit 2010, ndërtuesi fishëri Farruku mori në kërë tën e Durrësit lejen për një godinë 7 kate plus pa pafingo. Ai nuk priti daljen e lejes, por nisi të ndërtonte katet shtesë. 2 vite pasi ata jetonin në këtë pallat, më saktësisht në 14 tetor të 2014-s, bashkia zbar lejen e 4 kateve shtesë në kundërshtim me ligjin sipas vendimit të gjykatës së posaçme. Akuza e SPAK për shpërdorim detyre ndaj Vangjush Dakos dhe vartësit të tij bazohet në faktin se pallati i ndërtuar edhe në shkelje të projektit fillestar ka marrë lejen e shfrytëzimit. Shkeljet e tjera kanë të bëjnë me devijime në zbatimin e projektit, të cilat nuk janë marrë parasysh nga punonjësit përgjigjës në bashki. Pallati sipas studimit gjeologjik është kërkuar të ndërtohet me pilota, por ato janë shmangur duke ndikuar edhe në dëmet që godina psoi gjatë tërmetit të 26 nëntorit 2019, ndërsa rasti i dytë lidhet me tenderin e shëtitore së plazhit. Grupi i punës ngritur nga ish-kryebashkiaku Vangjush Dako, i cili kishte detyrë të përcaktonte fondin limit për tenderin, rezulton se ka bërë gabim në dhukaritje duke dhjetëfishuar vlerën. Po sipas dosjes hetimore, jo vetëm që nuk janë marrë masa për korrigjimin e dhukaritjes së vlerës, por në dhjetor të 2015-s ka të dhëna se është bërë pagesa edhe në 40% të vlerës së mbetur nga kontrata, duke i shkaktuar buxhetit të bashkisë Durrës një dëm ekonomik prej 18 milion lekësh. Vangjush Dako ka kundërshtuar akuzën dhe masën e arrestit në burg, por kërkesa e tij janë rrëzuar nga të gjithë gjykatat.